Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić shfaqet sërish në stërvitje ushtarake për të demonstruar forcën, por edhe për të provokuar me deklaratat e tij kundër Kosovës. Një ditë më para ai mori pjesë në stërvitjen Far Strike 2024, ku marrin pjesë forcat ajrore, forcat për operacione speciale dhe luftë antielektronike, si dhe pjesëtar të Institutit Teknik Ushtarak. Sipas presidentit të Serbisë, stërvitja ju kushtua mjeteve ajrore pa pilot dhe lidhjes së tyre me sisteme të tjera. Ai e vlerësoi stërvitjen si shumë të mirë dhe tha se ndihet jashtëzakonisht krenar për gjithçka që u shfaq, duke shtuar se shumë prej tyre janë prezantuar për herë të parë. Ndër të tjera, ai zbuloi se deri në muajin shtator vendi do të pajiset me 1000 dronët e parë të prodhimit serb. Duke u ndalur te Kosova, Vučić theksoi se s'mund të bëjnë asgjë, duke qenë se KFOR kontrollon hapësirën ajrore të Republikës së Kosovës. Kjo është era e dytë brenda javës që presidenti serb flet për dronët Bayraktar që Kosova ka bler pa kohë më parë. Siç pretendon presidenti serb, dronët janë ngritur në Gjakov, afër 6000 metra lartësi, për të zbuluar pozicionet e ushtrisë serbe.